Leonard Ademaj, vllai Liridona Ademaj që u vra në fund të nëntorit, ka publikuar një shkrim dhe një foto. Në shkrimin e vllajit të Liridonës, për të cilën janë arrestuar 4 të dyshuar si vrasësit e saj, përfshirë bashortin e saj Naim Murseli, ka treguar se ka mbajtur një takim në Prokurorinë Themelore të Prishtinës. Sot mbajtëm takim në Prokurorinë Themelore në Prishtinë dhe u informuam rreth rastit të vrasjes së Liridonës tonë, brenda kufive që e lejon ligji. Ky takim na e lehtësoi dhimbje dhe na ofroi një siguri edhe më të madhe që hetimet janë duke shkuar mirë. U dakorduam dhe tani e tutje do të kemi takime të rregullta informuese. Ne i shprehëm falënderimet hetuesve, prokurores së rastit dhe të gjithë prokurorëve që janë duke ndihmuar në zbardhjen e plotë të rastit. Ne besojmë në të gjithë institucionet e drejtësisë dhe mbesim me shpresën që rasti do të zgjidhet në mënyrë profesionale, shkruan vllai i Liridonës.